Prishtina ka ngadhyrë në kampionatin e Kosovës në futbol, duke i ikur për disa pik vllaznimin të Gjakovës. Kështu Bardhëkaltrit kanë rikthyer Kupën e Kosovës, të cilën kishin humbur vjet përballë Besës së Pejës. Ky sukses i Prishtinës lidhet shumë me emrin e trajnerit të saj, Afrim Toverlanit, ashtu sikurse me një gjeneratë të re futbollistësh të ekipit të kryeqytetit. Kryetrajneri Afrim Toverlani thot se këtë vit Prishtina ka dëshmuar cilësitë e saj më të mira. Nuk është suksesi vetëm i Afrimit apo vetëm i skuadrës, po suksesi është i përbashkët i kryesisë klubit, veç mas dy nën kryetarëve dhe kryetarit Remzi Jupi, mandej i shtabit teknik, do thot bashkëpunëtorëve të mi, skuadrës, por edhe tifozëve plisat. Ngjashëm shprehet edhe presidenti i klubit Remzi Jupi. Po unë mendoj do thot Prishtinës që i nimoj gjeja kryesore, kisha me cek do thot disiplina, organizimi, ka qenë pika e parë, do thot pastaj edhe normal puna, do thot e pa ndërprerje me tyne. Për kapitenin e Prishtinës Bardhëlë Kapçiun është një nder i veçantë të jesh në ekipin e Bardhëkaltrëve. Ëndër, mund të them ëndër futbollistit kosovar është për me lutë me Prishtinën. Do të thonë ekip Prishtinës, sepse më merr mend që i ka të gjitha kushtet me Prishtinën mundesh me shku, do të thonë me lutë nëpër ato lojë ndërkombëtare. Sipas me asnjë ekip kosovar nuk u shkua alo me lojë, do të thonë në Zvicër ose në Gjermani, kështu që Prishtina është ekipi më i madh në Kosovë. Këtë sezon, Prishtina ka fituar dhe disa ndeshje kundrejt disa ekipeve të ligës e parë të Zvicrës, përkatësisht Gjermanisë.